Gjykata themelore e Shkupit ka vendosur që t'i heq nga lista e provave bombat e ish opozitës, në rastet Tenderi, Toplik dhe Tortura, për ndërtimin e qytetit Sonçevgrad, për projektin Shkupi 2014 dhe për dhunën ndaj Lube Boshkovskit. Këshilli për vlerësimin e akt akuzës gjatë vendimmarrjes ka theksuar se bisedat telefonike janë siguruar në mënyrë të paligjshme, me shkeljen e lirive dhe të drejtave kushtetuese. Vendimet nuk janë të plot fuqishme, pasi ka mundësi për ankesë brenda 3 ditëve. Prokuroria speciale paralajmëroi se brenda këtij afati do të përgatisin ankesën e tyre. Këti vendimi i parapriu një raundi debatit, lidur me atë se a janë ose jo bombat prova valide, pasi gjykata themelore, fillimisht i hoqi incizimet nga lista si prova të paligjshme, në disa raste të PSP-s, dërsa apeli vazhdimisht kthente përgjigje pozitive, se bombat duhet të përdore në proces, pasi me formimin e PSP-s, ato kanë hyrë tashmë në legislativin e Maqedonisë. Bombat tashmë janë pranuar si prova në rastin 300 dhe në rastin Shuplakat e Zhernovskit, për dhunën në komunën qendër, me të akuzuar Nikola Gruevskin. Ky proces do të vazhdoj nesër, pas shumë tentativave për të filluar gjykimin, pasi për shkak të numrit të madh të akuzuarve, çdo herë kishte mungesa të personave të caktuar.